Mirëmbrëma, shikues të nderuar të emisionit Majtas jo Djathas me mua. Po të nderuar o zonja Bravo, sepse jemi një popull i nderuar. E vërtet, është si ka qenë java për të? Java për mua është gjithmonë e mirë, sepse unë i menaxhoj javën dhe ju ato mua. A di, Imad ka pas një shprehje vetëm zoq cicerojnë pa lek. Pse ciceron gjithë ditën në Facebook edhe që janë ato videot që poston? Të lutem unë me ciceru ciceroj në Twitter e ndëruar, në Facebook zakonisht i drejtuam popullit, i drejtuam me video qëndrime, i kam emërtu, sepse mendoj që ka nevoj që të ketë kështu një zët e arsyes në publik, prandaj. Shumë mirë, ndërkohë që ti, le të themi kështu, mbaje kauzën opozitare në këmbë, unë isha në jugun e Shqipërisë dhe isha në plan. Si ke kaluar ndëruar? Mirë, vamës e la plaja, edhe dikush tjetër ka qenë në të njëjtin humor. Që kjo kam ma kujtaj pikresht, në donë së s'ka qenë në plajë, ma kujtej zotin Valjan Syla. A i është në plajsh gjithmonë, sa ti i ri sa hatin të më dhja gjithmonë. Po, a i është kështu gjithmonë si në plajsh. Jemi duke folur për Valjan Syla. Po, regjia ka një material, cilin e ka publikuar. Nuk e ti qa ka personale. Një improvizim. Faktikisht ke, po në improvizim i bukur, kom qeshëm, kom qyrë disa herë. A dhe ta shkoj materiali nëmër një. E ka pasturje. Materiali nëmër një, regjia ndëruar. Se dhe regjia në të ndëruar. Për ndryshe. Është zoti Valjan Syla. Sadri Ramabaya, oh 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 oh. Sadri Ramabaya, oh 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 oh. Të besej, edhe ti paka shumë i këgalu këtë vikend, dhe të temi, në kësë të temi. Nuk kam këlluar një sojë si Valjan Syla, asë një herë, dhe po, më të qenë, edhe të dhe të shkuja një përbalje të zotit Ramabaya me zotin Syla, edhe një... Përbalje artistike e ki fjallën. Elon Musk, që po pompohet në... E ki fjallën përbalje artistike, me muzikë, se vëse që zotit Ramabaya i dëmë këmët me qëftelia. Ose në spisat e to, në Twitter. Duke scroll e kam kap një gazetar, nuk jam shumë e sigur në që se është tamam gazetar fjale, dur, po një zotri të nderuar, si që thot Shkodrani, serb i Beogradit, cili ka shkruajtur në fakt edhe thot që është habitur dhe ka ngel pa fjal, se si ka shqiptar që e kanë pranuar atë që të hynë në Twitter. E disë qëfar të regon kjo, që dhe me thënë, është aq the bear, thonë Amerikanit, so low, aq e ullët është, aq aji as ka pritur që juve të aftoni në Twitter. A ka qenë pjesë e spejsave të tuaj? Ju, s'ka qenë, une zakonisht i pranej dhe serb tjirë, që janë, që kyqen ka herë, po për këtë qështë që kena përplasi gjithmonë me Yltenin. Se ajë nuk i dorën, këta edhe kur përdorin pak gju problematike, unë mëndona me na gju. Edhe zonja Brau, bile, ka qenë rasi ministerës për jape a mërtash, e pa ta pranu shtu në space, filloj pak mi moj do qëndrime problematike, po unë nuk u sola shumë ashpër me ta, e kështët e tjerë që u sëllën në ashpër, pastaj në një space tjetër... Ki lëshon muzikë, se ti pajtor. Në një space tjetër, kur ishin shumica serbë, edhe i nëzirën në shqiptarët, përshkak se hynën dhe shanin. Shqiptarët? Jo, s'ka mundësi. Jo, ka mundësi. Jo, nuk ka mundësi. Edhe... Kjo nuk nëllë. Ajë serbi cilin e kësha pranuën maheret, ju drejtu atyre, tha, kështë shkodrani, tha, mëse hegni, tha, se është një intelektual shqiptar, tha. E komorë kështu gradën... Janë të vërtita të gjitha pretendimet e tua që e ke një këmbë, e ke një këmbë në Beograd, thonë. Këmbë, dorë, kush e ti qa është? Me cita të, moti ka qeni në zatë, edhe pse, serioze, ka pas në gjarje, jarë zakonisht të rënda, si kurse është ajo që gjithë shqiptarët e din. Duhet të diskutojmë, edhe pa tjetër një moment do të diskutojmë dhe në emision, se absolutisht duhet të ketë edhe një përgjegjësia të shtetërore, pra nuk mundet ajo thjesht jetë një fatkeqësi natyrore që ka ndodhur në Pej. Me gjitha të, nuk do flasim sot për këtë gjë, pasi të gjithë mediat kanë folur edhe dim mjaftë mirë si rast, përveç se i shprejmë gushëllimet më të sinqerta familjarëve për dy jetët e humbura,
Por, du t'kalojmë në humor. Dhe ajo se qa ka ndodhur, është një materiali numër 3, është jashtëzakonisht e çuditshme, një qytetar, po, ja ku është. Një qytetar që kishte aq shumë vap, do më tënë, se që ka vendosur që të shtisin në rrugët e Pejës, nudo. Nuk e di pse, nuk e di pse. Kjo, qytetësikim, kjo është e mëhershme, e para 4-5 dite. Po, është po, nuk është e ditë të fundit. Emision, po, po them, nuk ka të bëj me zhvillimin, po është 4-5 ditë më herët. Por, është e disa ditëve më herët. Por, edhe një tragedi tjetër, dhe me sa duket, njerëzit nga tragedit po prodhojnë humor, dhe nuk e di pse. E ke parë se çka ka ndodhur në Twitter me nëndecën Titan, e cila është kundytur fatkeqësisht, duke humbur jetën 5 njerëz në rast të parë, dhe më pas bilioner, cilët kishin vendosur paguajnë $250,000 në mos u gabofsha për ta bërë këtë udhtim drejt mbetjeve të Titanicut në Oqeanin Atlantik. Shkoi shumë keq, materiali i radhës është ironia shqiptare që i kanë bërë, se mirë që kanë bërë të gjitha kombet, po edhe neve nuk ngelëm mbrapa. Po, na i presim këto momente. Oh, mi mbroma, mi mbroma, mi mbroma. Qa botë si ka duke? Fantazma Titaniku. A di kush është kjo personaje? Është i TikTokut, kam po, kështu, si video. Shumë kejtë, për njëse, kështë edhe fantazma Titanikut, ku shohin në ndecen me pasajer. Kështë edhe shumë të tjera, dhe kjo e radhës është e nga Karaca, më duke të ka bërë këtë? Më duke që ka bërë zëti Karaca. Dhe materiali radhës gjithashtu fletë po për të prapë të njëtën gjë, për në ndecën. Sepse ka qenë e vetmja gjë që kanë ditë që të flasin shqiptarët online këtë ditë. Po, jo, se ka bu këto Karaca. Unë po vija kafe edhe në gjova kri zhërbëm. Fugoni po vinde nga Lezhë, edhe makina qëtë po vinde nga Lezhë. Kjo është e juvja. Edhe kene në gjuk kri zhërbëm edhe kene delë për para. Të pare që ndërhyjmë për të rituar pasajerët. A kjo është e materiali radhës është i Karacës. Jo, unë dhe akush deri në fund, dhe asnjës do të thënë ta marrë. Materiali numër 6 po nduket, edhe kjo është prej Republikës Shqipërisë, këto faqet satirike të juaja. Republikës së Shqipërisë, ja. Republikës, se kështu dhe në Republikës Socialiste të Shqipërisë. E shumë të materiali në radhës të lidhët sërish me ironin që është bërë në rjetë për në vetësa. Shujt, i në nëmë. Ku vanove? Ku vanove? Ikë pas shtetë, ja të mërë. Filë e së. Që pëhine, pëse ine? Ma blokaj. Albani e ka bërte në TikTok një shoku e më. Okej, se zoni është i Kosovarve. E ta shimi të Karaca, e ka ironizu një personaj mjaft prezent, le themi, janë në studi televizive edhe gjithë ka tjetër. Që problemi kanë me këtë zotrinë? S'kanë, vëqë është hiperaktiv. Po, materiali 7 regjia, jo, unë s'kom për që, personi që është dëvën edhe Berishe si kam boshëm që si, po kjo është Ranit Kusi për ndryshe. Vazhdo kërkimin. Një njeri që e të ujnë, që ka vazhdo kërkimin në nëndecës pa fondës. Zëti Kuci, ndërimi. Êshtë shumë aktiv, e ke parë se sa aktiv është online, më pëlqenë shumë faqa tje Facebooku, të pa tjetër që ta shikone. Êshtë, jësë, tja kam në rritë të sociale, po zagonisht prej memes e marrë veshë se që ka bënë në Facebook. Êshtë një mënyrë e mirë, edhe materiali tjetër që kemi lidhet me një personaj që shumë aktiv, në fakt, që t'i nagim vedim. Fakt, zëtia është aktiv të asë e është i shkarkum vjetra herë. Jo, po në botën e memeve të pak. Po, në botën e memeve po. Nuk ja keni huqë asë një herë, ja. Në fakt, kjo mem, jo, mem. Po, nuk është të vërtetë, kam posë një kuvenë në gjëdhur, edhe po më duke që zëti Velev e pranoj që ja ka hedhë ca uj një zyrtari tjetër të LDK-së, sëpse si në të akordu di shka për zxedje të brendshme të LDK-së një podujev. Më pëqenë, e ka njësër butë, dhe me dhe të mamë tipike LDK-së. E pat ylteni, e pat ylteni, po që pas në haru me morë, një reagim shumë mirë, tha, po më pëqenë LDK-ja tha prej karigeve, tha, ja ka njësë më gjujt me uj, tash. Adin, formë ma e zbutur, për njështë se nja bradhën të kisha gjujt me uj në e herë që të në emision. Valim derit, for, të ludhem shumë më zbi një gjithë tjetër, që ka ndodhur në fakt brënda Lidhjes Demokratike të Kosovës, që limish kemi vendosur mos të transmetojmë, ka që një ndër deklaratat më raciste që kam parë në njerë në parlamentin e Kosovës. Ja zakonisht problematiki, ja zakonisht shpifur, edhe e mira është pikrish në studion tëmë,
mos jo, të transmetojmë. Po të emisionit frontal, e ndëruara, ka kërku falje për deklaratën, sa dhe që edhe kërkim falje e saj nuk pranuat, faleminderit. Jo që s'pranuat, po nuk ishte shumë e mirëfillt, le të themi. Për mua është problematike ajo që a bëri edhe shumë deklarata, e pak thyeshme. Nështë ta një vënd tjetër europian, ajo do kështë marrë qantën. Për, nuk kështë marrë qantën, ta mame dhe do kështë vazhduar me jetën e saj. Me atë regulluar në kuvendit. Po. Jashtë. Jashtë, për jashtë. Por, një deklarat tjetër e cila në fakt nuk është meme, po është meme e gatshme. Jemi duke folur për kryetarin e Partisë Demokratike të Kosovës, Memli Krasnishi, i cili ka dhënë deklaratën që, ja, qeveria Kurti më e korruptuara në historitë të Kosovës. E pse zënja Braho të duket ty kjo mim? Alo, pronto, të thot gjë? Po. Edhe shumë e shumë të tjera skandale. Dhe? Duhet dhe që sido qoftë, nuk mendoj që kjo qeveri do mund të krahasohet si qeveria punës, me korruptuar. Po, e para punës, dhe është një duhur deklaratat e tila, dje që pe kujto që thuhen, janë populiste. Fik. Sepse nuk ka një matës, madje as këto... As këto... Ajo është një si masi për tjetër gjë, po nuk ka një matës, pavarësisht ty një organizatov që i mosin, që e matë saksisht sa ka korupcion. Ka një matës po ka, po nuk është edhe ajse, nuk është që e ka. Po në përgjithësi është populiste kur e thua një po është populiste, sepse vazhdimisht politikan ton, po ne opozitar, vazhdimisht për sësit dhe në kryeministër, nuk e di a ke dëgju, thonë që ka qenë kryeministri më i keq në historinë e Kosovës, më i korruptuar. Po shumë jam dakord, nëse në opozitarizëm vendosë që ta. Ok, mund të etiketosh më i keq, po të thuash më i korruptuar, pastaj ajo do shumë përgjegjësi publike. Po nisi, më thon më i keq është edhe më problem se më asnjë çka konsideron ti të keqe. Jo, shumë i keq. Mu mundesh më thon po populli më jam, sidomos. Por një personazh tjetër i cili nuk është në fakt edhe aq i dashur. Është i preferuar i opozitës. Është i preferuar i opozitës, por nuk është edhe aq i dashur për shqiptarët, jam duke fol për Granell. Ai ka vendosur që të shëtisë në rrugët e Veriut, por jo vetëm, madje ka postuar edhe një foto nga mesi i Prishtinës. Jam kurioze, a ke informacion, zoti Hoti, se kush e ka sjellë dhe me ç rast ka ardhur ky zotëri dhe çdo ky mendoi që si thon disa si turist është si mirë thjesht i Amerikës tash. Një votues. E ka po, e ka të drejtën e botës të shëtesin nga të dëj. Për ndryshe e ke pat një paraqitje me Po pse, se manë qëndrime publike, do të është shumë në është tam i bind për lirimin e palesve. A, a e pjatë? Për ndryshe... Kush i liroj ata palesve? Do me thënë, 10 veta të ndryshe, të gjithë kishin nga një variant të ndryshe, se kush i liroj. Unë më bënë opcionin më të furtin. Maral. Kush? A gjimba tjeri një. Nëjse. Si do qoftë, nga Zoti Grenell, do të kalojmë të një ngjarje që ka qenë tim në gjithë botën. Ai sulmi apo aventura e Wagnerit, Wagner, në Rusi, e cila zhati paka shumë sa ai akti i safegjisit në zyrë. Nëse, jo, 2 minuta. Jo, shiko, ajo ishte një ngjarje në fakt që na ka konfuzuar paka shumë të gjithëve, edhe pse kishte shumë nga ata të cilët thonë ka ende shumë prej tyre që thotë që nuk ka ardhur ende fundi i kësaj historie dhe ende nuk kemi parë asgjë. Realisht ka ardhur sa iku në Bielorusi. Po si do qoftë, unë e kam senin ma përqef që e kam në Republikën në Kosovës, është kur shqiptarët në Kosovë, në Shqiprinë dhe të rast. Po, jo, jo vishme ti. Po, kur i komentojnë zhvillimet politike botërore, si me qenë kështu pjesë marës në tu. Edhe, nëse, tani pjesa tjetër që është atraktive, janë mims. Një mims që tash është e Besni Karagjës. Në fundë se. Po, e dy të akoga sonde. është me zënjën Donika Gërvalla, cilën aje ka për më duke të kështu pasion, zënën Gërvalla. E thot? Vegneri, po, e kishë marrë rësin. Vegneri është trajneri i ekipit tim preferum, Arsenalit për ndryshë. Kjo po, ama, shiko, ironia për dijet. Ka pas shumë meme me këtë, po mua më shumë kam pëlqyer ato që vinin nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse ata realisht, do të thonë, patën një situatë që gati po e shikoni sikur të ishte një film në Netflix. Edhe ashtu po dukej, sikur është me seri e ndar. Edhe pse unë më shumë jam të këto memes që vinë për Rusisë njëri. Për të dhënë mbeti. Edim këtë gjë. Për ndryshe sot, ka ndodhë akti që e përmenda më herët, i lirimit palesve,
unë ja dhash disa kredite Agem Batiret. Që është lajm shumë, po për ndryshe, po, edhe për vetë ata, edhe për shtetin Kosovës në digjitha. Për ndryshe, zotin Batiri sot e vizituan, e kjo së mimë, së shvesh fotografi, e vizituan krye parlamentari Glaukon Jufca dhe këj deputeti Bajshinovci. Më dokë shumë fani që këta kem mas krejt tyre zhvillimev, se u tha... Po pëse, cilje ka jash, si do që të gjesh pa tjetër këshumë në një gjë dhe hajde ta... U tha që po diskutojnë me Batirin për Verian. Kush e tha? U tha në për lajme, se unë s'kam qimë ta kemi dhe qëmë. Dhe dhe ti e merë... Qës jazënja bravo është, shka mune me diskutu me Batirin për Verian? Neve do diskutojnë se si lind fake news. Ja ta kam postuar një foto për qefin e tyre në kafe, duke pirë uj, edhe medjat kanë shkuar edhe kanë shkuar tërë që po diskutojnë për lirimin e polizda. Sigurisht në dënjeri për tyre, se unë e poshë fatu më shtu në për media, po në dënjeri për tyre... E ka thonë këtë se nuk mund është me thonë diçka për një takim për cilin s'ke informacion. Bërë pikërisht, po, si dhe qoftë, zotin Batiri... Si ta, e parë ta njërës që janë bërë që thonë kam informacion për gjithë shka, kështu që kam informacion. E di qëfar informacioni kemi, sot do të kemi të ftuar, po e zbulojmë, për pare se të shkojmë në një shkëputje të shkuetër. Edhe mos largohemi për qeverisë. Jo, sidomos për të një herë që e ke pikë të dobët, e kemi të ftuar... Unë e zdo qeveri e kam pikë të dobët, zënja brava. Zdo qeveri e ke pikë të dobët. Prej, edhe ato t'juben po atje. Po, kur do t'a shikoj prap në protesta Shkodrani në formatin e ti original. Por, deri atere, ne sonte do t'kemi të ftuar këshiltarin e kryeministrit Albin Kurti, zotin Jeton Zulfaj, cili do t'vi dhe do t'flasi me ne për sfidat e qeveris Kurti 2. Qfar është duke ndodhur edhe ka shumë të ftuar. Ti e gjithmonë një sfidë, si do mos për mua, kështu që do marrë pak pauzë edhe pas të do rikëthe. Pak marketing se do tjetë një bisejtë e këndshme. Imi rikëthyrë si shdo të hënë në 22.30 e startojmë bashkë me Shkodranin edhe më pas arim në këtë pjesën e dytë që kemi të emisionit, është gjithmonë një iftuar. Sonte e kemi, kënajsin që ta kemi zotin Jeton Zulfaj, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët. Mirë mbrëma, faleminderit për ftesën. Zakonisht ja lejm vetë të ftuarit të bëjë një profil të shkurtër, paka shumë me çfarë merreni për ata që nuk i njohin më tej. Çfarë keni bërë më përpara? Se sa të vini sot? Po, unë kam fillu si organizus komuniteti, kështu. Jo marrë me aktivitete vullnetare në qendër rinore në Malishev, gjatë shkollës mesme, së dëmës. Ju jeni nga Malisheva? Nga Malisheva, dhe kam qenë gjatë gjithë kohës vullnetare, së kam qenë në qendër rinore, duke jo marrë, ishte periuda pas luftës për njëherë, dhe ja marrë me, isha veti ri, po ja marrë me dritë në kurset ndryshme të kompjuterve, të gjuhës dhe në organizim, në pastrimin e ambientit, në aktivitetet, për shumë pastrojshëm ujvarën, kemi sensibilizuar dritë, po edhe kemi bërë pak avukim që është në atë kohë, e di që një prej qështjeve më të rëndësishme që pa ta avukuar, ka një regulore për ndalimin e alkoholit dhe dohanit në komunë. A përbërë dhe ti si ta fëllis, qështje aktivizmi komplet vullnetar, pas ta jam në kolegjë, pas kolegjët kam jamar me shësvi civile, kryesisht me integrime evropiane, po pastaj edhe me antikorupcion, edhe me drejtësi, kam punu në Lëvizjen Fol në një kohë. Po, disa vite më duke. Po, më duke atur imi njoft pastaj në institutin... PEPS, ishtë takunë. PEPS, në shkollën politike. Dhe... Qa është për në ignorantët në fatë? Është organizatë ju qeveritore, organizat një shkullë përveshme politike. Aty jemi taku me Shkodranin dhe patëm përfundu në Strasburg në një aktivitet atje. Shumë keqë, gjithë shumë e keqë. Fytja është si keni mbritur që jeni bërë pjesë e ekipit të kryeministit? Në fakt, pëse ju kyshën politikë, pytja po? Po, menej që aktivizmi në shoqëri civile, në shoqëri civile ti mundohësh me ndryshu politikat prej kontit interesimit si qytetar aktiv, dhe
unë mendoj që kom kontribu në atë pjesë, por që nuk je vendimarës. Pra, ti politikat mund të ndikosh, por ajo që ka mundush me arrit më shumë, të është që ta prodhosh një raport shumë të mirë, i cili shpreson shumë që një vendimarës do ta lexoj, apo që keni argument mirë, e që po ashtu një, përmes një takimi, një vendimarës po ashtu do ta bëj pjesë të ligjit apo politikës. Ndihesh i pafuqishëm, mjaftu e shumë për t'i dhënë drejtim, le të themi kështu, asaj është pjesë qendrore. Unë besoj e mendoj që pa shoqërinë civile, vështirë se do të kishim demokracinë çfarë e kemi sot. Jo pse kam qenë aty, po shoqëria civile në Kosovë është një prej elementeve kryesor që e ka mundësu demokratizimin çfarë e kemi pas, sepse ka pas zëra kritik dhe ka qenë një sektor i cili nuk është kontrolu nga pushteti apo nga pjesë tjera. Pra, komplet ka qenë financum përmes projekteve të cilat nuk kanë qenë, si që edhe e bëjnë shumica që agenda të donatorëve të ndryshëm. Donatorët kanë qenë të ndryshëm. Të kështë më bujnë në vendin e Brahos. Me të drejtën e perëndisë e kemi neve, se atje është shumë ndryshe situatë. Po, kjo pastaj, dhe ka qenë viti 2019, fundi 2018-2019, kur jam taku edhe me kryeministrin, Zotrin Kurti tash. Dhe... A ka ardhur disa prej ti për të bërë pjesë, apo ishte një iniciativë jo, përbashkë? Po shpalos tu, po mendoj që ka qenë ashtu e rastishme, dhe besoj që, sepse edhe kauzën të qëfare, unë kum jetu një 3 vjetë në Suedi, studimit i kam kryer atje master, me një bursë të Institutit Suedez për çështje evropiane, dhe mu vendet skandinave më pëlqejnë përgjithësi për barazinë që ofrojnë dhe që e kanë të mishrume. Do të thonë, socialdemokracinë, unë e di që jemi këtu majtas, jo djathas, po... Kvejo majtas, po... Djathas, jo majtas, okej. Dhe ajo është besoj diçka që ka... Unë besoj fuqishëm në socialdemokraci, një mundësi të barabarta, jo vetëm në letër dhe jo vetëm si ide, por edhe të prekshme në praktikë. Mund si praktike, ekonomike, thot një fëmi i cili nuk i ka edukimin kualitativ në Dragash, atëherë nuk është i barabartë me një fëmi në Prishtinë, i cili ka qasë me një qerë dhe një shkollë edhe një mundësi tjetër. Pra nuk është barazia vetëm si ide, po barazia duhet të jetë në praktikë. Zulfa, ju, a jeni edhe pjesë e vetëvendosjes, apo jeni veç pjesë e ekipit të kryeministrit? Unë jam edhe antar i vetëvendosjes. 2019 jam antarësuar në vetëvendosje dhe jam edhe antar. Po, se mendoja që veç pjesë e ekipit. Për ndryshe, të kalon të... Po, në kryeministri ju konkretisht mbuloni zakonisht ato çështjet cilat lidhen me dialogun, apo ka edhe çështje të tjera? Edhe a ju dëgjon kryeministri? Po. Nisërit, në fillim, kemi pas pak këshilltar, ose staf, le themi, të kryeministrit. Ende mendoj që ka pak staf për punë e shumë ta që ekzistojnë. Po, unë merrem kryesisht me çështje evropiane, çfarë kam kryer masterin, po edhe përvojën shoqëri civile, më do me kanalizu pastaj në shumicën e çështjeve me të cilat merren zyra e kryeministrit dhe kabineti. E mbuloj rajonin e Evropës Jug-Lindore, Bashkimin Evropian edhe çështjet rajonale. Tani këto janë kryesisht çështjet me të cilat Shkodrani tha ju dëgjon kryeministri. Është shumë e rëndësishme se ka një përshtypje që nuk thuhet që nuk dëgjon. Unë jo, po unë jo në një periudhë tjetër. Po jo, duhet të them kështu që kryeministri është njëri i dijes dhe këshillat i don që të jenë të argumentueshme. Pra, është një person i cili sfidon në këshillat apo le të themi propozimet e argumentet që i kemi. Pra është një bashkëbisedim me kryeministrin, me cilin është interesuar e angazhuar nëse cilën prej çështjeve pothuajse që mirë. A ka një çështje që e kishe ndarë me publikun për cilën të paktën mendon që ti ke pasur ndikim në një orientim të tij, në një vendim të tij, ose edhe dikush tjetër prej këshilltarëve? Nuk do ta kisha veçuar ashtu, sepse e kuptoj që është pak e ndjeshme. Nëse puna është
Puna është kolektive, por si thash, është vërtet është edhe kënaqësi me qenë pjesë e një ekipi në cilën e shesë që të gjithë janë të punu me vullnet edhe pa interesa specifike, pra vetëm me kauz, dhe menej që kjo është, si që, pra nëse e keni ju si person të kauzës si të idealeve, menej që e njëjta e përcjell në kryeministri, si kryeministër, pra është tërsisht i involvum me qenjen e ti në idet e idealet që i ka, e të cilat edhe si kabinet besoj që frymojmë ashtu. I ka një 6 vjet, po mendoj që ne dhe zëti Kurti kemi nda rrugët edhe besoj që përgjatë gjithë se kuhe ka ndryshu aji, ka ndryshu unë, ka ndryshu koha, kanë levi shumë qëra. Po, ka ndryshu, mendoj që një prej akuzav që bëhet publik, është si ndryshoj zutri. Pak, s'tia është akuz. Ka njëherë duket si akuz. Po, duket, si ndryshoj, ju po ka qenë për rëndjen, ju po ka qenë për ndatë. A mendojmë se ka ndryshuar? Po, tani shikoni, nëse thoni për shembull, ka protestu kundër pakos së atësorit. Kjo është e vërtetë. Nëse këtë ndryshim e ka bënë më herët, le të them. Mirë, po, edhe kjo. Ka bënë 2010-ën. Po, edhe kjo. Po, të thush që ka dashur një, jo pako tjetër, po ka dashur vetë vendosje për Kosovën e pavarësi të plotë, nuk mund të akuzosh për këtë pjesë. Sigurisht nuk ka qenë për decentralizim etnik, për eksteritorialitet të kishav, edhe për drejta jo simetrike e të balancuara me minoritetet tjera në rajon. Pra kjo nuk është nej e pa ditun, po kjo nuk ka qenë vendimarje për të parandalu. Shkone e nesër, nëse nuk ka bëjë, është 10 vite prej së është ratifiku marveshja për asesionen. Po, saksisht me ditë spedi, po 2013. Por, 19 prilli, edhe pastaj në qëshorë nëse sa bëjë, ka qenë ratifikimi. Por, asat marveshje nuk ka mundur të ndalë, për kundër... Mos në qita asociacioni minjerë, se i kemi dhe qështi tjera. Jo, po du të themë që ka shumë gjana cilat si aktivist e si opozit, është mundu t'i ndaloj me fuqin e ti... E pëse se keni mbështetë, për shumë dhe jo, në atë ku? Me që përjetë një drejt tash për atë ku? Nuk ishë fanë që nuk e kumë pështetë, në kuptimin e qytetarisë aktive. Unë ju më kanë të tërë sektorën, sektorën në shësërisë civile, nuk kam qenë pjesë e partive politike. Mirë po, më kam shumë shkrime, gjithandej, që besoj... Ose dhe mos, për shumë për dialogën, kam një 10 shkrimje që i kam botuna në EU Observer, që i kam bërë, së mos gjatë kosa, kam qenë studime në Suedi, e cilën i kam kritiku qasjen ndaj dialogët, sepse marveshja 2013-ës ishte evidente që ishte marveshje për bosnizim të Kosovës dhe përfundaj ashtu, me 2015-ën, se s'kishte ka të shkon të ndryshe. Përfundaj me marveshën e 2015-ës, ku doli komplet gjukata kushtetuse dhe vendos e nxeres i kundru kushtetuse në thelbë. Po, a u pranu asociacioni në uar? Sepse, si me thonë, që kështë qështje, të shpumë. Oshë një gjohë që në një farë mënyre kryeministri e ka pranu, po ne edhe shumë zyrtarë tjere kam pranu të qeverisë. Zënja Bravo Alo se pranam, për shemën. Kjo Alo me piqita që të së pranu asociacioni. Qësh është e vërteta? Po, tani kina një marveshje të rejë. Në 27 shkurt në Bruxelles dhe me 18 mars në uhur, aneksi, që aneksi është një përsëritje, po thuj se kërë lezon e marveshjes basë. Është 80% përsëritje. Pra ndaj edhe kemi ngjitë, sepse... Pati pak filozofike do të soja, në mënyrë se si shte ndërtuar. Mendoj se do të ishte plan zbatimi i marveshjes. Po, është shumë në teori. Përse është... Tani, ndosha, ti përgjigjim pësaj pjese. Tani e kemi njënën 7 të marveshjes, e cili është një marveshje e re. Edhe për cilat, përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian, Josep Borrell, ka thënë se është konsiderohet e adoptuar, approved, adopted, për mes deklaratës time e cila do të botohet tek EASA. Pra, aje konsiderohet në mungesë të nënshkrimit nga ana e presidentit
të Serbisë, i cili nuk ishte i gatshëm as në Bruxelles dhe as në Ohër, ai tha po e konsideroj të adoptuar përmes deklaratës time, ai përfaqëson 27 shtete, rrjedhimisht e bëri ligjërisht të obligueshme. Aty i kemi në nenin 7 që është pjesë e 19 nenëve. Në nenin 7 kemi thonë që është marrëveshja që thotë që ka në nivel të vetë menaxhimit për komunitetin serb, i cili shihet në dritën e asociacion. Të drejtave nuk përmenet asociacionin në 7 që t'jemi të sinqertë. Jo, po është njëni tjetër i cili fletë për një një shtatë. Po, po flasë për një 7, sepse kur themi që është pranuar në Bruxelles, në Bruxelles është me rëndësi të shojmë një 7 që është njëni, pastaj dalë dhe të njëni 10 për marveshët e velu. Po, po të njëni 7 nuk keni fjallë në asociacion, është vetë me rëndësion, mësë arën është marveshje e rej, edhe si parem marveshje e reja, bin, bin, marveshje e vjetra, por kemi një marveshje të rej, e cila në nejën e shtatë e përmend që ky vetë menaxhim duhet shihet në bibazën e konventave të Këshillit të Evropës. Po është nuk ka një nen që ma i rëndësishëm se nejën tjetër. Nuk ka, edhe në aneks kemi thënë që nejënët janë të pavara për njën i tjetër. Po, normalisht. Tani, marveshjet e të nejën i dhjetë i ki gjitha marveshjet i kalume. Ku hynë edhe asociacion? Po, gjitha. Pra, nuk për preashtoj, hynë gjitha, mirë po, ka dhe një presë që thot, which remain valid and binding, pra, të cilat në besin të vlefshme dhe të obligueshme. Të obligueshme. Pra, tani menoj që këtu hapet një debat, e që janë tri kriteret që i ka vendosë kryeministri, i ka vendosë, i ka, le të themi, i ka përmenë, i ka shpalos, e të cilat janë... Kjusë ajo është të shpalosë, është do me dhe ti bësh ofertë, po, janë bërë ofertë ku valid and binding, ne mund të hapim debat se sa deri në çfarë pike mund të jetë një marrëveshje e 2015-s që mrena ka dhe 2013-ën në interpretimin e gjykatës kushtetuese. Sa është valid and binding, unë menoj që është pjesë e debatit se cilat pjesë mbesin aty. Pra, si kurniz, ne e dim që gjykata kushtetuese ka thënë që si kurniz, emri, apo si kurniz, si obligim, ma mirë të themi, prandaj edhe përmena këtë që deputetet, të dhëtë e tëtë deputet e kanë që durën atëherë për me e bo për me miratu, pra duke e këthy në obligim ligjor ndaj vendit vetë, ndaj vendit tonë, atëherë deputetet, pra në këtë drejtim duhet të shohim pas presis me në lidhi me asesionin. Tani, unë vetëm e di që nëse hyni të kregjistri i OJQ-ve, të këni, sigur të kanë me dalë një 300 asesionin si Vishë së shte një ejtë, sepse është po flasin për një asociacion që është shujtë në pos një zem i Kosovës. Po vetëm se aj ka vdek me gjukatën kushtetu se pasaj. Po ka vdek disa nenet të ti. Jo, menoj që në ajo shpirti edhe komplet projekti që është mendu, ka vdek njerë me gjukatën kushtetu se, pastaj është jemi siguru, poplu është siguru që me zjedhën i agenturit kërinisën. Cili është ndryshimi mes asociacionit, ati që është nëshkruar në 2013-ën, dhe vetë menaxhimit të komunave serbe për mes një forme nga mund të ndryshmet, mundemi të quajme dhe asociacionit. Cili është ndryshimi mes këtë dyre dy koncepte? Me ja bashkan gjitë pyqës talisës, edhe pse nuk po zbatuot marveshja? Atër, e para, se qka ishte 2013-a, si parem, na u thamë 2015-en. Aktërët qënë njëjtë me shtimin e zotrit Isa Mustafa, i cili, nëse nuk ka bëj letrën të cilin e kështë marrë nga Mogherini, nuk i ka botu dhe në vitin 2020. Po, vërtet. Pra, nuk është publikuar e letrë. Atë që ishte garanci, pastaj, po nëse e ki atë letër, edhe me atë letër shkonë edhe të nesër me nëshkunë, sepse letra datojnë datë 24 kështë, kurse në nëshkrimi u bomen datë 25. Pra edhe pse të thotë nuk do të ketë shtres të tretë të nivellit të qeverisis, sepse në kemi vetë nivellin qëndrorë dhe lokal, dhe edhe pse thotë që nuk do të ketë kompetenca ekzekutive, disi kanë mendu që e po mirë, mos i po thotë Mogherini, këtu s'pas ka kompetenca ekzekutive. Kjo është sikur mos me lezu marveshën heqë pasaj. Vishë me në nëshkru. Sepse, ta zomë, nëse e shëti letrën... Nuk është që aqë e jasë zakonshme që një marveshë me konë shpërputhje me kushtetute. Tash, deri që ajo ka shku në kushtetuse... Jo, jo, mendoj që me shku me në nëshkru, po, me shku me në nëshkru Bruxelles,
duke e ditë që pas që gjithë ajo pjesë, gjithë ato nene, të cilat delegojnë kompetencën nga komuna tek një organi tretë, që është evidente e shkruar ato në zezë mbi të bardh, mirë po thush, masi e kam një letër, nuk është problem për në shkruaj, prapse prapë. Megjithatë është komunat kanë edhe sot në një farmasi i kanë do kompetenca komunat me shumicë serbe. Më të më thosë. Komunat si nivel i vetë qeverisjes lokale, tashmë kanë kompetenca të zgjeruara me pakun e hatisarit. Prandaj edhe ishte, këtë demonstrim ishte i panevojshëm, për shkak se ato veç kishin tashmë kompetenca të zgjeruara. Ideja që këtyre kompetencave të zgjeruara, të shtohen shërbime dhe të vendoset një shtresë e tretë, i cili i menaxhon vetëm komunat me shumicë serbe, është komplet ideja e krijimit të një Republika Serbska brenda Kosovës. A mënen që kjo ka qenë më shumë egzagerim? Jo, mënen që kompetenca... Jo, e kemi vendim gjykatës kushtetuese. Lexoni vendimin, është shumë e qartë që të merrohet gjykata nga ato kompetenca të cilat... Në mbi 25... 23 nene. 23 nene. Nëse, mundemi se e kaluam pak shpejt, po sot ka pas një ngjarje, që është ngjarje goxha pozitive, lirimi i tre policëve të rëmbyer në veri të Mitrovicës. Por, si me çdo ngjarje pozitive, edhe vjen edhe pak humor me të, dhe neve bëm pak humor, sepse në fakt Viktor Orban ka bërë një deklarat, ju e dini shumë mirë, duke marë përgjegjësi, le të themi kështu, jo përgjegjësi, po duke marë meritat e këtij veprimi që ka bërë, ka vendosur shëndërmbarë, po, presidenti Vučić. Tani, a mundeni të na sqaroni realisht cili ka qenë procesi real, mbrapa dyerve, aq sa mundet që juve të na tregoni, ato që lejohet, dhe a është e vërtet që ka pas ndikim prej Viktor Orban? Dhe prej Edi Ramës. Nëse nismi për kësaj të fundit, atje presupozohet që gjykata i ka liru. Nështëta nuk është liru me urdhër politik, apo s'ka sundim ligje në Serbi. Më duket që jo, prandaj. Gjithsesi, ajo që ka... Po nda pretendojmë që gjykata në Serbi e në të kapura. Me gjase dhe zotëri Orban. Ajo që ka... është evidente, është që policët janë rëmbyer në brendësi të territorit të Kosovës, dhe jo vetëm tek zona që pretendohet, po thellë në brendësi të territorit të Kosovës. 300 metra, sa ishte. Dhe, po edhe 1 kilometr. Pastaj varet si e matë në të tri anët e kufirit. Dhe kjo përbën agresion të Serbisë, shkelje të sovranitetit e integritetit territorial të Kosovës, dhe ne kemi kërkuar nga faktori ndërkombëtar që kështu ta quaj, sepse kemi ofruar gjitha faktet që pretendon që tregon të njëjtën. Dhe ndërkohë që kemi pas tri deklarata nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, Britania e Madhe dhe Gjermania, që kanë kërkuar lirimin pa kushte. Me një hershëm edhe pa kushte. Sot ju keni pas se çfarë lirimi ka ndodhur, i cili është vazhdon me akt akuz për vazhdim të procesit. Pra ato, pra një sjellje as pak në reale e Serbisë në përputhje me realitetin në cilin jemi, e që përbën mas ende të eskalimit, sepse mënyra se si i trajton raportet me Kosovën janë shpërputhje me marveshjen të cilin e kemi arrit. 4 njenet e para dhe 4 pjesë të preambullës flasin për respekt të suverenitetit, integritetit territorial, pa përshmërin... Qa da e kanë shkirur, në fakt që... Ja, e shkirur edhe për gjatë aplikimit të Kosovës për Këshillin Europës. Dhe më dhe najo ka që... Njeni 4 u shkirur. Në vazhdimësi. Për të mirë të tema e policëve, sepse kjo është rezultat, i një gjendje mjaft jo stabili, dhe themi, në veri, dhe me qëtimin e kemi sfidat e qeveris, a është aktualisht sfida kryesore e qeveris veriu, edhe apo të duke që ka me qenë sfida e këti mandatit dialogu, që të kapimi tani të disa qështje që ndërlidhen me këto dy... Situata në veri është në 4 komunat në veri të vendit, është e brisht, është trashëgunit një situatë e brisht, as pak normale, integrimit që presupozohej nuk ka ndodhë kur, njëta strukturat të cilat në vend që të shpërbëshin dhe të ipej hapsira për integrim të vërtit
në institucionet e Republikës Kosovës, strukturat ilegale, pothuajse dhe kriminale u futën në institucione. Sepse çka ndodhi në momentin që u vendosin barikadat dhe u vendos masat të reciprocitetit me Serbin, njerës nga këtu struktura, jo e këni pa, ministën në në maj, sulmet të cilet ka ndodhur nga këtu grupe kriminale kundrejt ushtarve të këforit, policisë dhe gazetarve, po dhe sulmet të rrësjo përandalua para 3 dite. Pra, nuk mund thush që ka pas integrim dhe pastaj të kalosh në këtë mas ekstreme kundrejt shtetit Kosovës. A keni pritur reagim nga ndërkombëtarët edhe nga ata që konsiderojnë miqë tashmë të Kosovës, të paktën për atë e cila ka ndodhur, pra për sulmi që është parandaluar nga policia e Kosovës, për gjithë ata që nuk e din, janë kapur një sasi e madhe e armatimit edhe është parandaluar një ngjarje goxha e rëndë që parashikohet. Pra, ne presim dënim të agresionit të Serbisë si në rëmbimin e tre policëve të policisë së Kosovës, dhe sepse nuk është lirimi i tyre, nuk e përjashton Serbinë nga shkelja e rëndë që e ka bërë, dhe nuk është ky mjetis apo mënyra se si sillesh pasi ke pranuar një marrëveshje për normalizim të marrëdhënieve, dhe është sillje aspak e papranueshme dhe nuk ndihmon fare zbatimit të marrëveshjes apo konstruktivitetit i cilin pritet. Dhe edhe kapja e armatimit dhe parandalimi këtij akti terrorist, patjetër se duhet të dënohet fuqishëm, sepse këtu janë tendenca për destabilizim. Vitin e kaluar, kur kemi pas agresionin rus mbi Ukrainën me 24 shkurt të vitit të kaluar, kryeministri disa herë në disa intervista e potencion që është e nevojshme që të ketë prezencë të shtuar të këforit në Kosovë, sepse këfori apo dhe prezenca e NATO-s përmes këforit është edhe deterrencë për si do të duket dialogu në këtë atmosferë? Si duket dialogu në këtë atmosferë? Po, tani ne ishim javën që shkoj të jetën në Bruxelles dhe ne shkuam për takim tre palësh. Ty e këni di që s'ka takim, se agenda e BE-së ka qene hapë. Po, tani përderisa palët janë në ndërtesë. Po. Vullneti i palës e Kosovës për takim, si palë aktive, e angazhuar, e konstruktive, për zhidhë që është për mes dialogut e për mes bisedimit. Pse ka qenë i rëndësishëm një takim tre palësh? Po, apo shkojmë, a kemi marveshje, apo s'kemi? Po, qka kishë, sepse marveshje në kanë ndërmjësu, dikosh, ju e keni taku ndërmjësusin. Ato e kishë në ndërmjësusin? Po, pse ka qenë i rëndësishme takoni edhe me Vučićin? Po, sepse boshti i gjithçka që kemi është mungesa normalizimit të marrëdhënieve me Serbinë. Pra, Serbia nuk është, edhe ne nuk kemi marrëdhënie normale me Serbinë. Është e qartë, kjo është tashë 20 vjetë. Po, si me thonë... Po, si të regulohen të nëse ju përmes marrëveshjes që i kemi, e bisedojmë për hapat e cila duhet për me... A, është një e vërtet në këtë mes, që na kemi një problem si shtetë momentalisht edhe me ndërmjësusit, sepse e tha që ndërkombëtarët nuk po flasin ose s'po i ndëshkojnë veprimet e Serbisë, ndërkohë që kemi pas kritikat e her pasershme ndaj qasës të Kosovës. Kemi pas prej Denkinit, kemi pas prej Borelit, kemi pas edhe disa deklaratët që ka dhonë komandanti i këforit për mediat italiane, dhe më thonë, ka pas kritikat e vazhdueshme për qasjen e Kosovës. Pse po ndodhë që kjo, pse s'po mundet Kosova me i bind faktorin ndërkombëtar që është në të drejtën e saj, si që tani? Po, tani kjo kurs ka qenë një betejë e lehtë për Kosovën me i bind që na kemi drejt me ekzistu. Edhe me ekzistu tashmë se shteti pavarër. Pra, sot e kemi për kryeministin një personi cili ka kundërshtu pakon e atisarit dhe tash duhet të mbrojnë nga shkatrimi saj. Sepse ti po kërkon më shumë se saja pako. Dhe pakoja atisarit ishte kompromisi me cilin ka dalë pasaj Kushtetuta Republikës Kosovës, ishte kompromisi me cilin në ka njofë shumica
e shteteve të OKB, në OKB dhe këtu kemi dhe alatët tonë. Pra, ne kemi, kur kemi pranu të drejtat për komunitetet, në një shtet multietnik, ku më të 3% janë shqiptarë, ka qenë verzioni më i avancum i një shteti i për mbrojtjen e minoriteteve tjera. Sepse kështu kanë kërku garantuesit e qati shteti. Prandaj, në drejten ton, po na duhet me bë betejë të madhe për me mbrojtje me fitu, po menoj që kjo duhet jetë detyrë kolektive e gjithve. Po. Pse ndodhemi në këtë pozitë, është pak si shumë ajo që ka kemi trashëgu. Kemi trashëgu shumë marveshje të dëmshme të këqija dhe gjykata kushtetuese i ka konsideru të tilla. Po. Po të mos ishin ato, po të kishim përpara vetëm marveshjen çfarë e kemi arrit, Serbia vërtet se nuk do të kishte çka të kapej, por vështirësi gjatë kohës se kërkon marveshjen që kanë shumë në Isa Mustafën. Po. Mirë, kam edhe një pyetje, a disim fal, te kjo puna se përmendëm vazhdimisht trashëgimin marveshjeve i kompromiseve. Po a ndihmon që të betejen për mi bin ndërkomtart, po në e ndimon për të kesh, deklarata që shpesher vinë për i zyrtarve të qeverisë, të fillu për kërë ministrit. Për shemën, a e konsideran të që normale, ta që është Blinkenin najëv, ose të fajsosh më përgjësi pjesën e ndërkomtarve? Shkodran, menoj që kur kryeministri ka fol për politikën ndaj Serbisë, do të mendoj që politikën e ka quajtë të tillë qasjen. Politikën ndaj Serbisë. Po qasjen sepse mendojmë edhe nuk është sekret në disa prezantime publike. Ne kemi thënë që appeasement, një fjallë që për gdhelja dhe durimi, marja me të mirë e Vučićit nuk ka funksionu me Putinin. Nuk funksionon as me autokratin Vučić. Sepse pretendimi është që nëse për gdhelet Vučići, atëherë nuk do të shkon ka Rusia. Ne s'kemi pse paguim për këtë. Pra, ti mund të shkosh t'ja t'i thush Vučićit këtë presidentit të Serbisë atje. Por jo t'i kërkosh Kosovës diçka si kompenzim. T'i jetë dëm kolateral Kosovës. Nuk mund, dhe të ministri këtë ka tha, Kosova nuk mund paguaj çmim. Por me për evropianizimin, demokratizimin e Serbisë. Tek Blinken, ka pas një telefonat që është realizuar me sekretarit Blinken edhe kryeministrit Kurte. Do një dinim si ka shkuar kjo telefonat në ratë të parë, se shumë... E orëve të vona. Po në e orëve të... Shumë prej gazetarve kanë menduar që ndoshta në mënyrë pak të egzageruar që janë krisur raportet. Ndërkohë që edhe përgjigja e Blinkenit thoshte që kemi rënda kohë që tashmë do të jemi në kontakt me kryeministrin Kurte. Po, shumë, me dhe që sa i përket kryeministri ka obligime ndaj vendit, obligime kushtetuese edhe obligime për cilat ai nuk ik prej zotimeve që i ka marrë, po edhe prej qytetarëve ndaj këtij vendi dhe ndaj shtetit të Kosovës. Avancimi, mbrojtja e interesave dhe avancimi mund të shohin nga një herë, jo pa tjetër gjithdo herë që të kesh pajtim të plot 100% për qasin. Por në qender e në fokus e në përkushtim janë interesat e Kosovës. E avancimi qa, po... pa tjetër që duhet të bëjmë me partneret e misë të ndërkombëtare. Mm-hmm. Por edhe të themi kur diçka nuk është pa tjetër në interesin e Kosovës, të themi. E qarta po... Kjo nuk tash... do të që ne jemi në kundërshtim me interesat e përbashkëta që i kemi. Jo, veç ka. Sepse vlerat i ndajmë dhe Kosova ka shënu progres të madhë demokratik të dy vite. Pikrisht, sepse ndajmë vlera përbashkëta me shtetet jo, bashkuar. Jo, vetëm këto dy vite që të jemi të qartë. Sepse kështu në... Sidomos të dy vite. Po, në këto... Ne në flasë për indekset tërkomtare të matjes. Po, po, ka pas ngritje të herë pas herëshme. Unë e pashtë demokracia në Kosovë, unë e nisa po.
është ndër 2 vitet e fundit, është ndër 2 vitet e fundit ka vlerësim të jashtëzakonshëm në rritjen e indekseve ndërkombëtare. Megjithatë, po më ne për te kësaj interesit Kosovës edhe diskutimeve të branshme, ne jemi të vetëdijshëm që si shtet i vogël nuk e kemi shumë forcën me ndiku të qasja e një superfuqie botërore. Në anën tjetër, konsideroj që ka një përpjekje të ekzekutivit, po thamë pa dash më mirë me emra konkret, që me minimizu ka herënsin e deklaratave që vinë për një superfuqie. Në anën tjetër, për shembull, kryeministri dele publikon mbështetjen e kryetarit bashkisë të Linzit të Austrisë. Pse nëse të kanë një letër e tillë në emër të kryeministrit të Republikës? Po vetëm një kryetar komune. Po çe edhe është Blinkeni. Po ti thu ta mba ta mshefim ata? Jo, jo, s'po them me fshefi, s'po them se do publiku kjo me Blinkeni. Po. Rëndësia në fjalët Blinkeni, qoftë mirë, qoftë keq, është shumë fish më e madhe se çka thot një kryetar komune në Austri. Sot ka folur me Blinkenin, por edhe na kemi pas tu dhe kancelarin Scholz. Nga një herë vjen letër prej kancelarit, nga një herë vjen edhe prej një banjë bashkjakut. Po pse të mos e publikosh? Jo, apo ta mbajmë atë pa publikim? Nuk po them, po mendoj është okay. Ne qëllimet e drejtimin e kemi për zhvillimin e Kosovës dhe për forcimin e shtetësisë, për forcimin e shtetit, jo të individit. Shteti na duhet, shteti i fuqishëm, në mënyrë që të individet përfitojnë nga një shtet i fortë, ekonomikisht edhe demokratik. Këtu janë dy shtyllat në cilat kryeministri është fuqishëm i angazhuar. Pra, jo individi të forcohet diku, një individ, apo dhe ai vetë si individ, sepse nuk është kryeministri në asnjë vendi nuk është i fuqishëm, nëse vendi i tij nuk është mirë ekonomikisht dhe vendi i zhvilluar. Prandaj mendoj se në këtë prizëm është puna që po bëhet. Dhe rezultatet, si thash, në të dy vite ekzistojnë, por ne kemi marrë mandat për 4 vjetë, e pastaj varet prej sytarve se ka do të qojnë drejtimin. Një anë tjetër e qeverisës është edhe raporti me opozitën. Dhe pa tjetër që mund të themi që është një raport jashtëzakonisht disfunksional, si gjithmonë. Asnjëherë po thoj se nuk është funksional. Por ajo e cila më bëri përshtypje, jo vetëm ma, po dhe shumë, ka qenë refuzimi që i kanë bërë kërkesës së presidentes për të marrë pjesë në takimet nga ana e opozitës. Që duke një absurd edhe gati një paralele e hequr mes sjelljes që kanë bërë qoftë disa ndërkombëtarë, qoftë edhe vetë Beogradi që refuzon pra të dialogoj me qeverinë e Kosovës. Si dhe çfarë plani keni për të, le të themi kështu, arritur një pajtueshmëri të paktën për temën e dialogut, që do të duhet që të kishte. Ata do duhet ndoshta të ishin edhe pjesë e forumeve edhe më të ngushta, edhe me dyert të mbyllura, pra që ne nuk kemi nevojë që t'i dimë gjithçka. Para se më përgjigje toni, ftoj Regjin me na lidh me Space-in, që ti kemi minutat e fundit. Pas edhe takime, po mendoj që arena e diskutimit me opozitën si vend demokratik që jemi është në parlament dhe kryeministri është një ndër ndjekësit kryesor të rregullt të seancave parlamentare sepse Kosova është demokraci parlamentare dhe aty opozita si që kemi pa është interesuar për dialog. Kanë të vinë edhe një emocion mosbesimi. Po, është interesuar për dialog, por ne opozita është jashtëzakonisht e vlefshme për pluralizmin, edhe për kritikat, edhe për debatin që duhet prodhohet, mirë po, është e rëndësishme që kritikat jenë përmbajtësore, e debatit ketë vlera, ku bisedohet një debat e cili e përmirëson qeverinë, apo edhe e kritikon kur nuk ka rezultate. Po jo debat për emrat e personalitetin e të kaluarën, ke thënë, ke bërë, ke thënë, s'ke thënë. Kjo ka ndodhë gjithë një e, po ka shumë, edhe është pak mjeti opozitës.
është mjeti i opozitës, por zoti Kurti i ka kritikuar për të kaluarën e tij të gjithë kryeministrit. Mirë, po vetëm nëse mund ta bëj këtë koment. Po, nëse mund ta bëj këtë koment për interesin publik. Që tha Shkodran, është vërtet, po nëse ti e njeh veten, ta zon. Ti keni imazh, mund të kthehet edhe me video se ekziston parlament, duke qenë dorën të votu për asesionin, për shembull. Tanë, nuk ka fort sinqeritet çit kritik. Nëse ti je duke votu për ta zon. Unë nuk besoj që ka një si kohet për zëfrin kërti. Në gjithat, për shumë, edhe Sonja Osmani ka votu disa marveshje, po është sot president e Kosovës. Disa? Tash, nuk u... Po, disa marveshje që vetëvendosi e ka kritiku në kohën e saj. Që për ta zëmë demarkacionin, po themi. Po, tani, une po flasë për kryeministrin, Po flas për njerëz që kanë qenë kryet listës të vetëvendosjes. Po, për debatin i cili zhvillohet aty dhe që mundohet me u kthy ton kohën, është një debat ku ton kohën mundohet me gjithë kryeministrin kundërthanje. Po, pajtohem që ajo si zhdesh me thonë vlera aty, sepse njerëz që e thonë, pastaj janë kundërthanje duke e thënë. Po, pa, ajo është rezultat i një diskutimit të mirë fillt edhe për çështje të cilat janë të kuës. Po, shka, ata do duhet fokusoheshin diçka që ndoshta edhe ju sjell vota në tanë, po kështu edhe nuk ju sjell gjë. Ky debat në këtë i kemi 14 minutat e fundit, po i shfrytëzojmë për Space. Jam shumë e sigurt që do të ketë në Space nga ata që kanë pyetje ose edhe komente. Ylten, mirëmbrëma, na dëgjon? Mirëmbrëma, përshëndetje. Po, vetëm rëgjerë në që se mund të ngrë pak zërin në studio, që ta dëgjojmë edhe ne. Nuk e di se a ka dikush që ka ngritur dorën edhe ka një pyetje ndaj zotit Zulfaj, por edhe një koment? Po, kemi dy persona të cilë dojnë në bërë pyetje ose koment. Është Mita Cadiku edhe është Nain. Në të në lutën pyqet sa ma shkurë ta përshka këtë kohës kufizume që e kim? Po, pa, kësha fillu me Zotin Sadiku, pasi i pari në ditorin. Hajde, Zotin Sadiku. Në pyqet kohë shkurë... Vetëm nëse më të qoni pak zëri në studio. A besojnë një... Kështë në parë të kohëti, që të patu në jetë, kur edhe ju të shoni në transparentën e Zotit Kurti nda ju. A ka fjesht pravë qëtësi edhe nda ju, e si pas gjithë një ju, e si këshu të ariti. Nëse mund është me përsërit pytjen, se nuk e kam qartë. Ose të pak e me qenë ma i qartë. A ka raste kur ju dyshoni në transparencen, në sinceritetin e Zotit Kurti në raport me qështet përgjësi nga juve të shërërisi kjo këta? Në regull, pytja e dytë që ti marim dy, pasaj të kemë mësi më përgjishë. Ok, kemi Naimin. Hajde Naim. Unë kam dy pytje. Njërë kam me serioze, tjetër është pak me ironike. Pytja serioze është të latë janë hapat konkret të qeverijës për deshkallëzimin e situatës në veri. Dhe pëtëm, a ka hapa konkret? Dhe pytja dytë, a ka këtë qeveri vetëm sfidën e verijët, apo ka dhe sfida tjera që i prejkupojnë qytetarët ma shumë jetën e përdeqme. Faleminderit. Po ju përgjigjem këtyre dyja, që ta kemi mundësin me marrë pytjet e tjera. Për këtë pytjen e dytë më duket se edhe vetë emisioni e jef përgjigje, se kemë folë të përgjigje. Tri e para ishte a dyshënin të një në sinceritetin, po duket se pytje e leksikona o pak, po. Jo, po e këtoj, po jo, nuk dyshoj as pak. Dhe, si thash, kryeministri është i vërtet në atë që e shohim në jetën publike dhe po ashtu edhe të punosh me të, është pra i vërtet në kuptimin që kauzat të cilat i ka pas jetësore, e që i ka përkthy tashmë në politika, është besoj që janë të njëjtat dhe është komplet
i qiltërt e i sinqert në atë që e thot dhe e bën. Pytja e dytë, kë për, a keni hapa konkret për qështë në dialogu? Po, tashmë, ne kemi publiku, ne kemi dërgu një letër Zotrit Borel, përfasusit lartë, me 5 hapa për dhe për shkallëzim të situatës, e ku fillonte me sundimin e ligjit. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, sepse ne kemi përfundu në këtë situatë, qëfare kemi përfundu, disa po thojnë, për shumë, këto ledel, kryeministri kërë ka futur vetën me këtë situatë, por ne nuk kemi vendosë kur shkarkohen kryetarët e komunave. Ata kanë vendosë më shkarku. Nuk asë janë kërkesë e kryeministrit, në thonë, shkarkonë ju që t'ja vëshpallim zjedhjet e t'i dërgojmë 4 kryetarët komunave shqiptarë. Pra nuk është kjo skenar. Ata kanë dhënë dorëheqjen. A është një shtë hapa... Ndjes, kjo nuk do ishte as ligjore. Po pra, pra ndaj nuk është... A është shtë hapa dhe zgjedhjet e reja? Po pra, po janë edhe zgjedhjet e hershme, kemi thënë, sepse janë mandati ka edhe 2 vjetë nëse nuk ka boj. Po. Mirë po, kemi thënë që është në regullë që të ketë për shkak të legitimitetit, që të ketë atë zgjedhjet e hershme, mirë po këtë du të bëjnë, duke shfrytzu elementet demokratike, ligjore që ekzistojnë në Republikën e Kosovës, që është metoda e peticionit, pra duhet të mbushin ata formularët të cilët ekzistojnë e që të kërkojnë zgjedhje. Pra kjo është ajo që ka ne jemi shprehur, pra sundim të ligjit, sepse nuk mund të kemi përsëritje të situatës çfarë kemi, pra na e po të mshtyë edhe afatin e zgjedhjeve, edhe afatin e regjistrimit të partive, mirë po, ato nuk marrin pjesë, sepse duan të shantazhojnë e të bojkotojnë në mënyrë që të maksimizojnë e të taktizojnë në dialog, po kjo nuk funksionon, nuk bëhet kështu dialogu. Edhe pyetja e tretë, kjo a ka ndonjë sfidë tjetër? Po, sfidat tani e di që po të kthej këtu një prej çështjeve kur kryeministri ka thënë që dialogu do të jetë në prioritetet ju ndër të parat. Shtatë, ti. Nëse kishim me ardhë në vazhdimësi gjatë gjithë ditës në punët që bëhen dhe kohën e takimeve, e të angazhimeve që i ka kryeministri në zyrën e tij, dialogu vjen shprehje në takimet me ndërkombëtarët. Pra nuk është temë dialogu për neve brenda. Ai vjen shprehje tek... Po s'ka si ndryshe. Po, jo po, nuk është se ne po mendojmë tonë kohën për dialog, ne po mendojmë për shumë prioritetet cilat i kanë qytetarët e që është punë dhe drejtësi si dy prioritetet kryesore. Dhe ne kemi pas rritje të mirë ekonomike, 7% kur e merë parasysh rritje në mesatarën e 2 vitev, dhe ka pas rritje të eksportëv, ofër 1 miliard ka rritë vlera, dhe... Edhe të importëve? Po, menej që rritja eksportëv është direkt rezultat i ndikimit në si po këthemi një vend dhe orientuar nga eksporti. Kurse është vërtet që na kemi import për shkak se nuk prodhojmë shumë, prodhojmë shumë pak. Dhe këto pastaj importojmë jo vetëm produktet, po importojmë edhe çmimet. Një politikë të cilën tashmë po investojmë shumë që ta kthejmë. Por sfidë mbetet ekonomia dhe drejtësia, e cila nuk është shumë, si që keni parë në dorën e qeverisë, që të bëj, ta zonë, nuk është sikur këto politikat që kemi arrit rezultatet mira në kundër korupcion, sepse kemi qeverit e pa korruptuar. Pra, nuk ka korupcion të lartë ma në si që kemi pas më herët, e që nuk ka qenë thjesht vishë percepcion, ka qenë edhe pak demonstrim. Shtëpijat luksoze, makinat të shtrajta, pushime i ka 3-4 herë në vetë, abëdhin aksesor, nuk është që blejnë letë ato. Nuk është që e ke një situatë tilë ma dhe nuk tolerohet, ka zero tolerancë ndaj korupcionit. Me gjithat akuzat ka pas edhe ndaj jush? Pa, e di që i kanë akuzu Ministrën e Punëve të Jashtme, zotë Antonika Agërvalla, një ditë që i ka vënu deklarimin e pasurisë. Nuk u korupcion faktit që e ka vënu deklarimin e pasurisë. Por nëse nëzihet dikush me... A du të jetë antikorupcioni në themel edhe të reformës në drejtësi që do të realizohat? Pritet të sartoj? Tani, a e ka kalu në kuvend, Vettingu? Dhe ne përshpesojnë që
të vazhdoj, të jetësohet, sepse edhe Komisioni Venecias në kohë se ka gjithë vritjet në bëja në këtë drejtim. Pra, kemi, na duhet të vazhdoj, mënyrë që për me të kemi drejtësi, sepse gjithë lufta kundër korupcionit, kundër krimit organizuar nga policia, ka pak efekt në fund nëse nuk përcillet pastaj me akt akuzat mira nga prokuror, të cilët përfundojnë në dënime në gjykata. Dhe kjo dy halka nuk janë, nuk mund bëj, sepse zotri Kurti nuk është as prokuror, as krye prokuror, as... Ka lojmë edhe njëherë të spejsi, mos ka pyetje tjera. Ylten, a kemi dikon tjetër? Po, është të tani kemi zotin Dërmolli, që ka kujtë ose kumën, edhe më kam një pyetje të vogla pastaj, po letë vazhdojmë të zotin Dërmolli. Okej, ju lutëm Dërmolli më së zhatë një shumë, se kemi edhe 5 minuta, leti marim edhe këtu, edhe ta përmbyllim lidhjen. Jo, Dërmolli nuk mundet pa e zjatë. Dërmolli është në bret. Intro, 1 minutë e gjysëm. Hajde, gëzme. Dërmolli kohar në komentit. Hajde. Hajde, zotin Dërmolli. E për Zotin Kurtin dhe gjithë këshilltarët e tij për insistimin, zbatimin e marrëveshjes së urit. Pra, gjitha marrëveshje. Uroj që sa më parë të akordohen në sekuencim, që s'pas me do tjetë një datë të caktume, sa më afër të mundshme, që ajo është më e mira, të zgjidhet kjo çështje për gjithmonë. Por, derisa është një sen tjetër, me thonë, faktikisht, kështë e ullimi dhe përshëndetja, prej dy sanëve, njëna është e vërtetë. Ose gjendja e vendit ishte ashtu si shpritej, dhe më hanë gjdo dhe gjdo në këtëra gjdo mos realizimi premtimev, që në kanë shumë ta, është pështim, ose ishte pak më ndryshë se që shpritër, ka bose dhe faktur tjesh që ka nërë pasanej, edhe në këtë rast, mos reformatimi i qeveris është gabim dhe të shtim. Po ju rikujtoj se asnjë nga premtimet e rëndësishme nuk është realizuar. Nuk ka pas asnjë reformë. A mund është gaz me e përmend një ose dy të pakten? Urdhra. A mund është me përmend një ose dy të pakten që ta kemi marrë letë me u përgjigj në studio? Desa duan me folë për... Nuk po dëgjosh shumë një në shkodan edhe... Cilat premtime si janë përmbush? Cilat premtime si janë përmbush që ta kemi ma letë me marë përgjigje në studio, nëse mund është një ose dy? Po, kjo është, do më hante, pika parë, ose nuk ka pas probleme, do më hante që qaj e qeveri që është për mu, kam i zgjidhë dhe kam e dalë dhe rinë stëmë, në gjitha procesit, ose... Gaz, jem... Jëmë të të një, po cilat premtime nuk i ka përmbush qeveria që ta kemi ma të letë me të përgjigjë? Një dy të lutëm. Arsimi, përse ma është në bërë, rinja në pritjet në mundësi e përlargim, shëndetësia stagnon, okej, e qartë gaz, e kalujmë, e kuptoj, e kalujmë të Ylteni, Ylten. Okej, e qartë, Ylten. Në zërë bëj shtek u gazin. Vazhdo. E shtatë që nësë të studiot në të ndalë mikrofonin, se po kryon në një shumë madhe. Po, në tjesë mua, arë për e këta. Në më mërë një bytje, dhe në thonë që e pata për reformatimin e qeveris. Unë e kom një bytje për shkurt në lidhje me ngecjen në diplomaci dhe në njohje të reja. Dhe e kësha ka du fjallën zënjës Besa Ismaili, më siguri e ka në i pyqje ose në i komendë. S'kemi kohë, kështu që nga nuk kemi kohë, ju tënë se jena në minutë fundit, lutëm. Okej, hajde për marim të tre... Unë e një pyqje të ashtë kamë i bërë, kështu që një pyqje është... Okej, nëse kohë veç pyqje, okej, po ju komendë se jena në minutë fundit, një pyqje. Hajde zënjë Ismaili shkort, lutëm. Po, falim dhe rëshom. Atër, drejtëm pytje, do të e dhja kur flisni për sëndimin e liqit si para kusht, e që në kuptonë edhe policët, dhe rosti i dërgimit të sërbe ka policia Kosovës të është. Sëndimin e liqit në atë pjesë, me atë provën e zbarkimit të sërbe nga pjesa jugët, duke se nuk ka pasur shumë sukses. Që që më interesom praktikisht se të edhe si për të zbatohej këtë pjesë asë ndimin të liqet, pa sërbët
lokal, në polici, në strukturat e policisë së Kosovës, si do të realizohet. Faleminderit. Si do të japëni, si e keni menduar, sepse është një pikë, cilës me dhe i përgjigjes nuk e hasin dhe të askonë. Faleminderit. Faleminderit, Ultan, po i këthejmë përgjigjet. Faleminderit. Atëherë, tek premtimet, nuk gjeni premtime me shifra të njerëzve që du të punësohen në këtë mandat. Nuk ka pas premtime tila. Nuk ka pas maherët që du të punësohen, ka 200.000 veta, ka 300.000. Mirë, po nuk gjeni tek qeveris, tek qeverisja jonë në gjatë kampanjës zgjedhore. Mirë, po kemi pas rritje të ekonomisë dhe formalizim të ekonomisë, të cilat kanë rezultuar me vende të reja të punës, edhe për shkak të pakës të cilën e kemi pas për punësim, e që kanë rezultuar në disa mira vende pune të reja. Natyrisht, kërkesa për shkak nivelit të lartë të papunësisë që ka qenë, kërkesa për punësim është e lartë, mirë për progresi është i dukshëm. Dhe, sigurisht, aje përmendje dhe ushtrinë, ne kemi dyfishu bugjetin për ushtrinë, baza ka qenë e ullëtë, por vullneti ka egzistu për ta dyfishu, ndërkohë që edhe vitin tjetër pastaj ushtrinë gatin është bënë 100 milion bugjeti për ushtrinë, kemi ble pajisjet reja ushtarake, pra nuk kemi dhënë premtim shifror, po kemi bërë investime kualitative. Në arsime dhe shëndetësi janë dy tema kapitale për cilat ne edhe kemi thënë se na duhet debati shterum në parlament, edhe me opozitën, sepse na duhet reformat cilat janë afatgjata. Nuk do duhet që të ndroheshin këtu në së cilin mandat. Shpejt e shpejt. Dhe tani jemi fokusuar tek edukimi dual, ku është model i marë edhe nga Gjermania dhe venet Gjermanforse, të cilit i mundësën studentve në shkollat profesionale, në këtë vocational training, ku gjatë studimit, gjatë mësimit, të shkojnë direkt në një kompani dhe të kryjnë direkt praktikën. Dhe vendi i punës kështu garantohet, sepse biznesin cilin këta e kryjnë praktikën, ai biznes ka interesim për t'i marë njerës të cilë tashme po shkollohen dhe praktikën e kanë, pra janë përgatitur për trenë. Nuk ka zbrastirë, nuk janë krejt jurista, ekonomista, që pastaj nuk dinë se ku duhet punojnë. Pra njerës po orientohen në profilet të cilat i kërkan tregu. Pra, po e zvoglojmë, kemi fillu në disa programe që ta zvoglojmë hendekun me shka prodhojnë në universitetet edhe shka kërkan tregu, e që është shkaktari kryesori papunësis në kuptimin që ka kërkesa për vende pune, po nuk ka një arsum shumë përgaditu në profilet të cilat. Të kalujem shkurt edhe në pytjet e tjera, me që jemi jashtë skemës. Sundimi ligjit... Pytja e formatimit ke, po mdoket? Formatimit, më nërë që ka nevoj për formatim. Nuk ka. Nuk ka nevoj. Ka performans të qeverisë, cila, si thash, matet edhe nga indekset ndërkontare dhe Kosova është në një pozicion shumë mirë në demokrasi e në zhvillim ekonomik. Sigurisht që mund të përmirësohemi, por këtë po e bëjmë vazhdimisht. Kurse sa i përket sundimit ligjit, është evidente që nuk mund të mbanë zgjedhjet lira pa një kampanë fair. Dhe nuk mund të kesh kampanë fair për deri sa dy ditë para se të bëhen zgjedhjet, zotëria Blanović u tërhoqë, sepse po të ishte kandidat, do të ishte në Leposavić, kryetar komune. Pra, është evidente që ka shumë shantazh, shumë kërcënim e friksim në një ambient ku kontrollohet prej vetëm një partije cila është direkte lidhur me presidentin e Serbisë. Dhe na duhet të sigurohemi që ka sundim të ligjit, që nuk ka elementet të friksimit, të shantazhit nga grupe e element kriminal, në mënyrë që edhe të ketë kampanë fair e të lirë, po edhe pastaj zgjedhje të jenë të lira demokratike dhe kështu të kemi demokraci edhe në ato katër komunat të cilat për shkak të trashëgimisë fare ekziston, po thuj se kanë ekzistu një vend paralel të sistemit dhe kjo nuk mund të lirohet. Me kaq e
përmbyllim këtë intervistë për shkak se vetë se jemi jashtë skemës programore. Falenderojmë shumë që vini gjithë kohën. Koha kalon më shpejt, kështu që koha kalon më shpejt edhe na kanë më të shumë pyetje pa u bën mbase, po do të shndodhë një herë tjetër. Shihemi një herë tjetër. Faleminderit shumë për këtë. Suksese në VMC, keni punën jo të lehtë dhe sfidat janë jo pak, ashtu sikur se kishte edhe emrin e misionit sot. Gëzohem shumë edhe faleminderit që erdhët sonte. Ne do të rishihemi të hënën që vjen në 22:30. Kaloni javë të mbar. Thank you.